Prag të vitit të ri akademik 2014-2015, qendra e trajtimit të studentëve Shkodër ka nisur përgatitjet. 160 dhoma me një kapacitet prej 900 studentësh janë vënë në dispozicion për të rinj që këtë vit nisi një tjetër rrugtim në fushën e dijeve universitare. Për si vjet është menduar të jetë rreth 3 studentë në dhomë. Kushtet që ofrohen janë energji elektrike pa ndërprerje brenda 24 orëve, ujë i pishëm pa ndërprerje brenda 24 orëve. Pretendoj që për moshën e tyre jo siguria që ne u ofrojmë në përmjet shërbimeve private, mendoj që edhe për prend është pjesa më rëndësishme. Administratori Ariana Vishnja shton se vështirësit janë të shumta, pasi në të gjithë këto vite nuk janë bërë investime të mirëfillta. Ministria e Ekonomisë lë shumë për të dëshiruar në drejtim të investimeve. Për vite të tëra në konviktin e trajtimit studentave, po thuaj se nuk janë bërë fare investime aqë sot përmirësojnë gjendjen. Pagesa për studentët këtë vit do t'jetë 38.000 lek me një rritje të lehtë krahasuar me një vit më parë.